Në rrugën Bujaroka kanë përfunduar punimet në njërin segment të rrugës dhe tashmë ajo është liruar për qarkullim. Drejtori i shërbimeve publike në Gjakov, Shkumbin Kastrati, për televizionin Syri ka thënë gjithashtu që në këtë kryqëzim do të vendosen edhe semafor, pasi janë të domosdoshëm. Dhe operatori ekonomik i kontraktuar është zotuar që në fund të këtij viti fiskal t'i vendos ato. Kjo rrugë do të bëjë shkarkimin e një numri të madh të rrugëve brenda qytetit, mirëpo do t'ju shërbejë edhe banorëve të rrekës së Keqe dhe pikave kufitare, pasi do të kenë më të lehtë çasje në qytet. Kastrati gjithashtu ka thënë që nëse gjithçka shkon sipas planifikimeve dhe nëse do të ketë alokim të mjeteve vitin e ardhshëm, pritet që ky projekt të përmbyllet në tërësi, i cili nënkupton edhe rregullimin e shëtitorës dhe rregullimin e një pjese të shtratit të lumit erenik, ndriçimin publik dhe gjelbrimin.